një diplomë juridiku për të bërë tabelën e pjestimit. Në dokumenta, në vendimin e gjykatës e kanë të shkruar, shkruan Irena Gjoka që familia Begeja ka 26.000 diçka metër katror brënda klubit Partizani, jashtë klubit ka më shumë tokë, dhe jamarë për Maltesi është 1.64. Dhe po të bësh 26.000 ato pak metra sa janë, pjestim për 64, i bje që jamarë për Maltesi ka 410 metra, nuk ka 113 metra. Sepse gjykata duhet të falsifikoj një shifër të tilë në vendim, dhe prokurorët t'i përmbahen një falsifikimi të tilë të Taulant Ballës, kjo është sigurisht zgjedhje e tyre për t'ju bindur urdhit politik dhe për t'i qënë të tilë si që janë. Nga doli shuma 5 milion euro, edhe kjo doli nga dolapi, nga dolapi politik i Edi Ramës me në përmjet Taulant Ballës. S'kanë bërë asnjë ekspertizë financiare, absolutisht asnjë ekspertizë financiare, për 4 vjet hetime. Dhe sot kanë caktuar, ose në prill, kanë caktuar një ekspert financiar, i cili duhet bëj ekspertizën e të gjithë çështjes. Tani, unë, vetëm për një krahasim, ju them që kur është bërë, ne kemi bërë një ekspertizë, i kemi kërkuar SPAK-u ta marë parasysh, ka qenë një ekspertizë e përpiluar nga ekspert të pavarur të licensuar, të cilët kanë punuar në grup për të arritur në ato konkluzione. Ekspertiza është hartuar nga dy ekspertë të pavarur të licensuar dhe kanë pasur, janë vënë dispozicion një staf për t'i bërë punën paraprake. Stafi ka qenë gati 3-4 veta. Për të bërë këtë punë, që ka pasur bëj vetëm e jamarë për Maltezin, ju janë dashur 2 muaj punë intensive. Tani, ky ekspert i SPAK-u, i cili është rezulton të jetë eksperti i preferuar i Altin Dumanit, të cilin e përdor Altin Dumanin në çdo çështje, pastaj e përdor gjykata në çdo çështje, në shkelje flagrante të ligjit për ekspertët kontabël të autorizuar, mund t'i shikoni dispozitat për papajtueshmëritë dhe ato që quhen kundër familiarizimit në ligjin për katës. Këta përdorin gjithnjë të njëjtët ekspert, të cilët i kontrollojnë duke i paguar, ata paguhen për ekspertizat që bëjnë. Dhe tani pretendohet që vetëm një ekspert do të bëjë ekspertizën e Fatmir Bektashit, që ka disa kompani ndërtimi, jamarë për Maltezit, Gjimi Begejec, po them edhe Berishës normalisht, po e lëmë njanë në një moment. Këti do t'i duhen të pak të një vit për ta bërë një gjëtë të tilë. Dhe kur ne kërkuam, si shna jep të drejtën ligji që të shtohen ekspertët për ta bërë më shpejtë, që na u refuzua kërkesa, sepse interesi është mbajtja e liderit opozitës në arrest shtëpie sipas urdhrave politik. Çfarë po bëjnë? Çfarë kanë bërë këto 2 muaj SPAK dhe eventualisht i ka dorëzuar këto dokumenta në GJKK? Mbahet në arrest Sali Berisha dhe Amar Bërmaltezi, sepse tashmë SPAK po heton nëse ka pasur apo jo oponencë teknike 15 vjetë më parë projekti i arkitektit Libeskin, apo nëse ka pasur apo jo mbrojtje kundër zjarit për objektet e ndërtuara 20 vite më parë. Sigurisht që këto janë gjëra pas një lidhje me ish-kryeministrin e vendit, s'ka as një përgjegjësi ish-kryeministri i vendit nëse një shoqëri tregtare ka respektuar apo jo këto kërkesa, po